Faleminderit drejtuesit të seancës. Në fakt, diskutimi për strukturën, organikën dhe financat e Akademisë së Shkencave është thjesht një çështje teknike, një çështje procedure. Në fakt, duke parë që në Akademinë e Shkencave ka dhe studiuës dhe shkencëtarë të mirë, ne duhet diskutoni me ta kombëtarisht dhe për probleme të rëndësishme të Akademisë së Shkencave, për gjëra madhore. Akademia e Shkencave ka problemet e saj. Asaj i mungon një platformë udhërfiese e popullit shqiptar që ta udhëheqë atë, qoftë në këto kondita kur ne jemi të copëzuar. Akademisë së Shkencave i mungon projekti DEA për mundësinë e rikthimit dhe riadhësimit të emigracionit, diasporës, mërgatës dhe ngulimeve shqiptare në adheun mëm ose në trojet etnike. Akademisë së Shkencave i mungon një platformë kombëtare për integrimin ndër shqiptar ose në termin e vjetër të bashkimit kombëtar të shqiptarëve, në termin një kom, një gjak, një gjuh, një flamur të i bashkuar. Akademisë së Shkencave i mungon projekti një abetare për të mos thënë që ka bërë të kundërtën, ka lejuar të lulëzojë 100 lulet. Për efekt të interesave të profesorëve, ka bërë që çështja e një abetare të shpërndahet dhe të mos mbizotrojë si një ide kur kemi 30 vjet që duhet të përvijemi për bashkimin ndër shqiptar. Çështja tjetër, Akademisë së Shkencave i mungon projekti DEA për mbajtjen e krainave autoktone shqiptare, për mbrojtjen e tyre, kur popullësia e tyre ndihet e kërcënuar. Akademia e Shkencave nuk duhet të bëhet asnjëherë palë në tjetërsimin e historisë dhe heqjen e emrave nga historia dhe gjeografia. Akademia e Shkencave nuk ka asnjë ide se si të përgjigjet pasivizimit që bën Serbia në Medveç. Akademia e Shkencave nuk ka një platformë për mbrojtjen e kulturës dhe veglave, të cilën po na e vjedh Serbia, Irani. Faleminderit.